Ishte e pamundur në fakt të shmange ky himn, i cili ka shoqëruar jo vetëm ditën e djeshme, por në një farë mënyrë do të jetë një himn që shoqëron kombëtare shqiptare dhe kënaqësinë që na dha tashmë të qendrit shqiptar sërish apo me përfaqësimin që patëm. Vazhdon festa, ka vazhduar përgjatë gjithë natës me këto këngë, me këto himne, me himne patriotike, me himne kombëtare. Ne do të flasim sot për këtë kombëtare që na ka nderuar të gjithëve, na ka ngritur peshë dhe tashmë realisht që shpresojmë dhe ndrojmë, por ndrojmë në një farë mënyre dhe me logari dhe me këmë tokë që t'jemi pjesë më në fund e një Europiani, Euro 2016. Do të flasim për këtë sot për shanset që kemi për të kualifikuar tashmë me Fation Shehu, zëvëndës kryeredaktor i gazetës Panorama Sport. Fation, mirëmëngjes dhe mirëse vjen. Mirëmëngjes. Mirëserdhë. Një ditë e gjatë, një mbrëmje e gjatë për të gjithë, madje edhe për ju, për gazetarët e sportit, për stafin që deri vonë ka punuar dje, ka mbështypjen për të mbledhur gjithë ato atmosferën, deklaratat, reagimet. Si të duket sot, një ditë pas asaj mbrëmje magjike, por edhe të çmendur në një farë mënyrë? Ju me drejtë thatë mirëmëngjes, unë po e bëj do dallimin midis natës kaluar dhe mëngjesit sot. Ka qenë një natë e gjatë, të paktën për ne në punë, por që e merituar. Nuk ka qenë një nga ato natat e gjata që duhet punosh, por je i pamotivuar. Por je i pamotivuar. Dije dhe gazetarë dhe pash në redaksi që sikur punonim me më shumë qef. Domethënë, jepni dhe ritëm asaj tastiers. Ishte një mbrëmje shumë e bukur. Bukuria e saj ishte fakti që ishte amplifikuar situata. Domethënë, gjithë prisin një fitore dhe momentin që erdhi, sikur nuk e besonin që erdhi, sepse e nisë mirë që the ëndërrojmë, por ëndërrojmë me shanse konkrete tani dhe ne gjithmonë kemi ëndërruar. Kjo ishte një nga ato ndeshje që gjithë mendonin se Armenia është e dobët, do fitojmë, por momentin që Armenia na shënoi golin, pash edhe te tifozët një lloj përshtypje që kështu ndodh gjithmonë. Domethënë, dhe me të drejtë, sepse e shkuara ka qenë gjithmonë e tillë që momentin që ne do të bëjmë atë kolpon e madhe që të bëjmë të hedhim mjaft rëndësishëm na prehen këmbët. Aty na prehen këmbët. Dhe mënyra se si u realizua dje ishte më tepër emocionuese, më tepër domethënë të jepte një impakt jashtëzakonshëm emocional sesa menduan të bëjnë llogari. Se në fund rruga shumë e gjatë, kemi për të bërë dhe njerëz sa kemi bërë deri tani. Në fakt ishte një fitore e cila nuk ndodh shpesh që Shqipëria të realizoj përmbysje të tilla, pra të pësoj gol në minutën e 4, pastaj realisht që nuk na heci goli, megjithëse e kërkuam, shtylla, gjithçka tjetër, por në fund ishte një fitore realizuar, duhet thënë, me një farë merite, sepse e kërkuam në vazhdimsi këtë fitore. Jo me një, po me dy gola, me bindje të plotë. me statistika është e vështirë gjesh një ndeshje që Shqipëria ke dominuar kaq shumë, ndaj kujdo rivali. Pak të nga eksperienca ime mbaj mend që kemi zhvilluar një ndeshje shumë bukur me Bielorusin këtu në Qemal Stafa, kur Shqipëria dominoi gjithë kohës në lojë, po ishte më tepër dominim kur i dhanë në qarkullim topi në aspektin futbollistik. Këtë herë ishte një dominim për një trajner shumë e vështirë të rrezikosh aq shumë. Domthonë të luash me 5 sulmues gati gjatë gjithë ndeshjes me një mbrojtës që shkoi në sulm, po ishte një fitore me zemër në plot kuptimin e fjalës, se futbollistët thjesht po shpresonin, po këmbgulin gjatë gjithë kohës. Të ndodhi që Shqipëria të bëjë 3 shtylla gjatë ndeshjes, të ketë 14 gjuajtje drejt portës, është shumë e rrallë. Kështu që ishte një përmbysje e merituar e skuadrës, por edhe e rrezikuar. Deklaratë pas ndeshjes vura re që pjesa më e madhe e futbollistëve po deklaronin që nuk ndodh shpesh që ne të kemi detyrë aq shumë sulmuese. Dhe nëse vëmë re mavrë ose canë alternoheshim njëri tjetrin dhe shkonin bënin rolin e sulmuesit të qendrës. Këtë taktik në thonjza e krijoi Mourinho gjatë ndeshjeve të famshme të Championsit, po që të vinë ditë ta luante ta praktikonte Shqipëria dhe të ishte rezultative, kjo e bën disi më të bukur dhe të veçantë. Ka patur edhe një lloj motivacioni, duhet thënë emocional, mbi të gjitha, sepse ka një ndikim shumë të madh kur bëhet fjalë, të paktën në tilla përballje. Pra, lojtarët tanë ishin të karikuar edhe me qëllime të sakta, apo jo, për të arritur. Prandaj dhe nuk janë lodhur ti bëjnë të gjitha këto teknika gjatë ndeshjes. Ndryshimi ka të bëjë shumë ndryshim mentalitetin kombëtarën tonë. Më përpara, jo se tani futbollistët luajnë në ekipe shumë të mëdhaja që po dinë të përballojnë presionin, luajnë kompeticione të rëndësishme, luajnë gjatë gjithë kohës dhe dinë të përballojnë presionin në ndeshje të tilla. Më përpara futbollistët e vonin këtë pjesën e presionit psikologjik në fushën e lojës. Mavraj para se të futej në fush, në prononcimin pas ndeshjes tha që kur gjithë stadiumi, kur po bëja nxemjen për të futur, kur gjithë stadiumi filloi të thriste emrin tim, i thash trajnerit kur po futesh që do fitojmë. Domethënë ishte gjithë ajo atmosferë e krijuar që i dha një besim që mund t'ia dilni, domethënë. Kështu që ishte diçka që në të gjitha arsyet dhe gjithë elementet e saj e pritshme,
por e pritshme pasi u realizua, sepse nëse nuk do kishim fituar, do kishim marrë një barazim, gjithsesi do kishim ato pendesat e rasave të humura që është një rutinë. Mavra në fakt deklaroi që me shaka sigurisht që herës tjetër trajnerit më vendosin sun, pozicionoi si Mavra është gjithmonë si më mirë. Ka shënuar dy gola. Ditën e djeshme, një për fatkeq autogoli që shënoi, i detyruar në një farë mënyrë nga rrethanat, pasi meritat i shkojnë lojtarit Borussia Dortmundit, aty në kitarianit, i cili ishte më i miri absolutisht në fushë për armenët, nuk e di nëse ndan njëti mendim me mua, më i rrezikshmi. Domthonë, ajo është diferenca ku thuhet që duhet i ruash vetëm një futbollist dhe bën diferencën. Ai dje ka qenë vetëm që ka bërë diferencën. Fakti i golit të shënuar ishte gjitha meritë e tij dhe si të bësh diferencën me 4 apo 5 futbollistë. Ndërsa për Mavrën, kurioziteti është fakti që është golshnuesi më i mirë i Kombëtares tonë në këto eliminatore me 2 gola. Pjesa tjetër janë me nga 1. Por gjithashtu është dhe një nga mbrojtjet më të mira në këtë edicion sepse ka mësuar vetëm 2 gola në fushën e lojës, pavarësisht 3 që na i dhuroi UEFA për çështën e Serbisë. Kështu që me statistika dikush që e shef nga jashtë Shqipërinë e kupton fare mirë që ka hedhur atë hapin e madh. Është 7 pikë në tabelën e klasifikimit me një ndeshje të humbur në tavolinë. Domethënë të gjitha shpresat dhe faktet tregojnë që mund t'ja dalim për të shkuar në Francë. Por është e rëndësishme që të qëndrojmë këmbë tokë, jo sepse për të bërë sensibilizimin të tifozët, apo se është mirë të ndërrosh, fundjen e kemi ndërruar dhe atyre kur sishe për të ndërruar. Jo më tani që kemi disa të mira. Por e rëndësishme është që skuadra ka treguar që Ditë luaj mirë me ekipet e mëdha dhe për mendimin tim, ajo që na jep më shumë shpresë, nuk është fitoria me Armeninë, sepse në letër ne ishim në fonza detyruar të fitonim me Armeninë, sepse ishte një skuadër poshtë nesh në vazon e shortit. Po ishte fitoria në Portugali. Kjo do të thotë që edhe nëse ne humbasim në fushën tonë, larg qoftani, po flasim tifozë. Po hedhim hipoteza vetëm. Nëse humbasim fushën tonë, gjithsesi llogaria e ndeshjeve të përgatitura në letër do të thotë që ne i morëm 3 pikë Portugalisë, kemi të njëjtat shanse me Portugalin 3-3. Atë që nuk e bëri dot dje Serbia për shkak. Atë që nuk e bëri dot dje Serbia, domethënë. Një tjetër lajm i lumtur. Ishte i lumtur sepse na jep shumë shanse për të qenë vendin e tretë dhe vetëm fakti që ne mund të luajmë ndeshje play-off duke qenë dhe vendi i tretë është diçka që nuk ka ndodhur më parë. Domethënë hyn atë kuadrin e historikës. Kështu që Shqipëria po bën ato të cilat nuk i ka bërë në të shkuarën dhe ne kemi nuk ka bërë më falë që ndërpes Fation që në një fazë të tillë, pra në gjysmën e eliminatoreve, të mos ketë asnjë humbje, nuk ka humbur asnjëherë Shqipëria në fushën e lojës, tjetër se u dha një vendim nga UEFA për pikët në tavolinë me Serbinë që ajo, edhe nuk quhet humbje. Për të shqyrtuar ende në shpresojmë të prillit Lozan. Shpresojmë që në 17 prill në Lozan të bëhet ai ndryshimi i madh dhe i merituar. Një element që na jep më shumë shpresë është ngjarja që ndodhi në Malxhi midis Malixhi dhe Rusisë, që ka të njëjtën sinkron ose të njëjtin skenar të ngjarjes, por që më në fojza më të butë se jone, sepse nuk hyn tifozët në fushë dhe dhunojnë lojtarët. Sigurisht që politikat e shteteve të mëdha me ato të vogla ndikon dhe nuk kemi se tregojmë naiv që i ndodhi Rusisë në favor dhe neve në disfavor. Gjithsesi është një element që mund ndikojë në vendimin që do merret në Lozanë. Sipas pra po skenave që kanë dhënë mediat e huaja, ka qenë vetë Platinia që ka këmbgulur nga zyrtarët e ndeshjes për malin e zgjedhur Rusi që ndeshja të mbyllet, të luhet 90 minuta, sepse pavarësisht se u rizgjodh president, dihen politikat prapa kuintave në një institucion të rëndësishëm siç është UEFA. Nëse marrim 3 pikët, atëherë do të tregojmë dhe unë euforik si pjesa e madhe tifozëve, do të them që do ishte dështim nëse nuk shkojmë në European, sepse të marrësh 10 pikë në 4 ndeshjet e para, nëse gjithmonë ajo nëse ajo e madhe e këtyre çështjeve marrësh 10 pikë në 4 ndeshjet e para dhe të mos kualifikohesh, do të thotë që ndeshjet e dyta janë një dështim total, kështu që humbja është më e dhimbshme në këtë rast. Ne shkojmë 10 pikë, bie që praktikisht edhe matematikisht ndoshta e kemi të fituar vendin e tretë apo jo. Në varsi po, vendi i tretë nuk mund të bëj tani llogarinë, por kam përshtypjen që është shansi tjetër i mirë që mund të kualifikohemi dhe si e treta më e mirë e kualifikuese dhe e treta më e mirë, gjitha grupeve shkon direkt në Francë. Ne pra, Francë kemi pas luksin të shkojmë. Që kanë mbledhur më shumë pikë shkon direkt dhe pastaj direkt. Të tretat e tjera do të luajnë në play-off me njëri tjetrin, do të ketë 4 çifte play-offesh. Megjithatë, Shqipëria duket sikur ka dhe një kalendar, le të themi tani, një malore të fortë, nëse do ta quajë kështu. Pra kemi kaluar 4 ndeshjet e para me shumë sukses, duhet thënë, por kemi një malore të fortë kur të na vi periudha në shtator, sepse ndryshe nga skuadrat e tjera që do të aktivizohen më shpejt, kam përshtypjen Shqipëria nuk luan, do të luajë vetëm në shtator dhe do të ketë dy ndeshje të ngjitura me njëra tjetrën në fillim të shtatorit, kundër dy rivalëve kryesorë të grupit i bie.
Portugalisë dhe Danimarkës dhe pastaj Portugalisë. Është një kalendar që për futbollistë një niveli shumë madh është ngjeshur. Jo më për futbollistë siç kemi ne që disa prej tyre edhe nuk luajnë rregullisht. Paktën duke u bazuar situatës aktuale. Gjithsesi, ne tashmë kemi luksin të luajmë për barazim. Që do të thotë, ne jemi një nga ekipet që është ideuar për të qenë mbrojtës. Qoftë në Portugali që fituam, qoftë në ndeshjet e tjera edhe me Danimarkën, ne kemi qenë mbrojtës dhe me shpresën. Me rreshtimin e pjesës parë të paktën. Po, gjithsesi është ajo është detyra kryesore e futbollistëve. Nëse shikon, ne kemi vetëm një sulmuese gjysmë në të gjitha skemat tona, që do thotë është cikalleshi ose balan sulm dhe një mesfushor krau që mund edhe të sulmohet siç është Lenjani ose Roshin në raste të ndryshme. Kështu që Shqipëria për mbrojtëse është i ka të dhëna që është e vështirë ta thyesh. Por historia ka treguar që ne mund ndoshkojmë si minutat e fundit ashtu dhe minutat e para, psuam gol nga Armenia në fushën tonë, gjithçka mund ndodh. Po fakti që mund të shkosh në një ndeshje edhe për barazim, të luash vetëm për mos të humbur, kjo i jep më tepër moral futbollistëve dhe e bën akoma më shpresdhënëse atë kualifikimin ose të paktën atë marrjen e rezultatit pozitiv. Duke patur parasysh edhe rivalët që ne kemi tashmë profilin e një skuadre si Danimarka, një skuadër relativisht me futboll të ftohtë, por edhe që të godet, kanë parasysh këtu lojtarë të cilët luajnë edhe me klube shumë herë më të mëdha se sa luajnë lojtarët shqiptarë, dhe në anën tjetër Portugalia që do të vi këtu kam përshtypjen sipas gjitha gjasave me Cristiano Ronaldon, ne nuk e gjetëm atje Cristiano Ronaldon kur i morëm 3 pikshin. Tani për batut, në traditën shqiptare nëse na kanë ardhur nuk i shkojmë. Kështu që edhe Ronaldo nuk ka pse të vi. Më mirë të mos vi. Ideja është që më mirë nëse është Ronaldo. Në një bisedë me Debiazin atko, deklaroi që sigurisht kush do i trëmë të Ronaldos, por duke qenë Ronaldo në fushën e lojtë paktën këtu në Shqipëri, ku ne do jemi më mbrojtës, i shënjestron më mirë se cila do jetë loja e Portugalisë. Dhe Portugalia është shumë e varur nga Ronaldo. Çdo ekip ka një lojtar në cili varet e gjithë loja, por Portugalia është shumë e varur nga Ronaldo. Jo sepse ne kemi futbollistë që mund ta markosh Ronaldo në lehtësisht. Po gjithsesi, në planin e trajnerit ka një qartësi më të madhe në mënyrën se si duhet të mbrohesh në këtë ndeshje. Unë nuk i trembem shumë Portugalisë sa Danimarkës, sepse Danimarka është një ekip që bën një lojë shkëlqyer në grup. Dhe ka futbollistë që përshtaten dhe bashkunojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Dhe mbi të gjitha ka një mesfush që bën lehtësisht diferencën ndaj Shqipërisë. Ne vërtet barazuam në Shqipëri, por edhe mund ta kishim humbur atë ndeshje dhe mund ta kishim fituar sepse të dyja skuadrat luajnë ndisi më hapur dhe me autoritet. Ndërkohë që në Danimarkë është kam përshtypjen se do jetë më e vështirë për tu mbrojtur sepse ke shumë anë të ndryshme nga ku duhet të ruhesh nga kundërshtari. Ndërsa te Portugalia ka mbështetje Zoti dhe futbollistët mund na ndihmojnë për të marrë qoftë një pikë. Megjithatë, jo, janë shumë të pyetje që të krijohen duke folur për kombëtare. Në fakt, si është raporti, le të themi, të funksionuar në grupë? Është cilësuar kjo kombëtare që ndryshe nga vitet e mëparshme kur ne humnim rezultate, janë më të konsoliduar me njëri tjetrin lojtarët, të dinë më mirë të funksionojnë në grupë apo jo? Ndryshe nga kohë më parë kur ishin individualisht më të prekupuar. Jo, është vërtet. Edhe vetë futbollistët paktën dy brezi ose një brezi të kaluar, e konfirmoj me batut që tashmë nuk ka më sherë mes lojtarëve në dhomët e zhveshjes. Dikur ka pasur dhe grushta në thonjza mes futbolistët kombëtare se kush do ta gjuajë Encen apo kush do ta gjuajë Topin. Kush do të ishte më i miri. Domethënë ka pasur një frym aspak pozitive dhe ndikonte, sepse ka pasur shumë talent, por nuk pasqyrojnë fushën e lojtarëve. Ishte pjesa e senatorëve, nëse do ta quajmë kështu, tani nuk kanë më senator. Tashmë nuk kam senator dhe mbi të gjitha janë shumë profesionistë, sepse janë futbollistë që janë mësuar me atë frymën e sportivitetit në skuadër dhe janë lojtarë që dinë të përballojnë dhe të respektojnë hijen e trajnerit. Debiazi është një trajner me shumë autoritet. Pavarësisht se mund të tregohet euforik ose emocional në stol, është me shumë autoritet dhe di të përballoj dhe të shikoj situatat që krijohen brenda grupit. Fakti që ti mund mbash në rastin e Debiazit mund të mbash një lojtar si Gashi, i cili është golshnuesi më i mirë i Zvicër, kur armenët vinë dhe thonë ne i trëmbim vetëm Gashit, ta mbashën stol, i jep dhe një shembull për të tjerët, që askush nuk është i paprekshëm. Dhe i vetmi lojtar që mund të jetë disi i paprekshëm është Etrit Berisha, por me drejtë, domethënë është një portier një niveli shumë të lartë dhe nuk ka një zvendësues që mund ta rivalizojë në kushtet barabarta, kurse gjithë pjesa tjetër e skuadrës është me një zvendësues gjithnjë në balotazh. Ne para se të bëjmë formacionet e mundshme në gazet një ditë para,
nëse nuk ke burimet e tua për ta mësuar se çfarë. Ka gazetarët më të vështirë tashmë për të bërë formacionin, se formacioni ula sekret deri në fund, mandje nuk dije se ç'do bëj me Mavrain deri në momentin kur ai doli i pari në nxemje në stadion. Fatmirësisht, ne në Panorama Sport e kishim Mavrain titullar dhe Lenjanin stol. Pas sipas burimeve. Mm-hmm. Dhe të nesëmen në mëngjes po shikoja gjitha mediat që po transmetonin live që Mavra nuk është. Domethënë, madje janë nxituar që e kanë vënë në formacion dhe është ajo ndjenja, domethënë, e zhgënjimit nga burimi ose pavarësisht besimit profesional që mund të kesh. Dhe në momentin që Mavra i luajti, më shumë për faktin e basit fituar në thonjza që Mavra i do luante sesa për faktin që mund të bënte diferencë. Rezultoi që bëri edhe diferencë në fushën e lojës, por që është gjithmonë një bingo, ta thuash, sepse nuk e di se çfarë do vendosë minutën e fundit. Është atë aq më tepër që kjo kombëtare për çdo rol tashmë ka 3, nuk ka as 2 alternativa. Domethënë, në krahun e djathtë mund të luante deri 1 orë para se të paktën mbyllnim neve gazetën. Në krahun e djathtë ishte ose Lila, ose Hysej, ose Xhaka. Pastaj në krahun e majt shkoi ose Xhaka, ose Lenjani, ose Rama. Domethënë, një 3 emra dhe do të zgjedhësh vetëm një. Është shumë e vështirë. Në fund ditës e kemi fituar i kombëtare. Këtë e themi të gjithë. Pra, për te gjithçkaje edhe në rastin më të keq nëse nuk arrim në Europian, që sigurisht gjithë shpresojmë që të jemi aty, ne përsëri e kemi fituar me plot gojën këtë herë një kombëtare. Edhe fal sigurisht Debiazit, sepse gjithë merita në një farë mënyrë i shkon aty edhe atyre që i kanë besuar presidentit federatës dhe gjithë stafit të kombëtares. Pa diskutim. Tashmë me batut një nga kolegët, po kur ndeshja shkoi 0-1 dhe me Armenin, më tha që Shqipëria nuk bëhet me shqiptar. Duke ju ishën form batut, duke ironizuar me pasaportën e Debiazit. Momentin që u kthye ndeshja, më tha që erdhi koha që dhe ne shqiptarët të bëhemi me shqiptarë. Po, është e vërtet që tani ne jemi një ekip që kundërshtarët na trëmbën. Nëse deri dje nuk na konsideronin, dhe nëse ne merrim një pikë historike ose ne gëzoheshëm kur humbistim Mender. Domethënë, ky ishte ndryshimi i madh i mentalitetit të Shqipërisë. Tashmë ka ardhur momenti që të shpresojmë dhe të zhgënjemi nëse nuk shkojmë në Francë 2016. Kemi përgatitur atmosferën në atë mënyrë që meritojmë të shkojmë në Francë. Fatmirësisht e kemi afër, fatmirësisht mënyra e Europianit me 24 ekipe na dha një shans të artë, kështu që besoj se le të shkojmë. Jemi në rrugë të mbarë. Kështu që le të shkojmë. Faleminderit. Faleminderit. Ditë e re, folëm për kombëtaren, nuk kemi më kohë, do ikim me vrap. I lëm menjëherë transmetimin kolegëve tanë të departamentit të informacionit. Deri kthehemi nesër. Mirupafshim. Mirupafshim.